Rritja e çmimit të bukës këtë të hënë ka prekur edhe qytetin e Kuksit, ndër qytetet më të varfra në vend. Ashtu si në shumë zonat të tjera me fuqi të vogël blerëse, edhe në Kukës buka është ndër produktet ushqimore që përdoret më tepër dhe për këtë arsye qytetarët shprehin se rritja e saj do të thellojë akoma më shumë varfërinë në familjet e tyre, pasi është një produkt i përditshëm. Kuksi është qyteti ndër më të varfër të Shqipërisë, e mos më tej. Do ndikoj ashtë te përsa do bëhet rradha, listat fletor, do të bëhen gjata ashtë sa... Se s'kimi të arna, ku mi marë, një pension marë. Një vetëm të buka, po këta a borriti, s'ka vetëm bukë. Vetëm rogat kanë metë, vene pensionit s'kanë një ujtë. Ai që mirët me fjalë, vetëm me pensionit se për kraje, ka vështi. Po mua është gabim rritja që mi më buku, se po s'po ka një të marë për e ti. Borç, merë borç, gajë borç, nuk për dërë. Ma të rritë dhe buka, vaj hadhi ma pa, për popin tonë. Kjena që me bërë, buka, buka. E kjo rritë nuk është arsyshme, nuk është... Nuk është arsyshme, rritë në qmime, rritë edhe roga. Po jo roga, jo qmime të po. Ekonomia ka o për toke, na e blejmë dë fishë. Qa dëmë e thonë ma të jepër? Njerëzit jonë pa punë kretë. Ska arsyshme, kërkonë po, s'ke qarbanë. Kujti kërkonë në gori? Kujti thua qarbonët? Ska, kemi marur në si shtetat shqiptarë. Si pas prodhuesve të bukës, arsyeja kryesore është rritja e çmimit të miellit në tregun vendas me 5 lek për kilogram, që në fillim të muajt gusht, rritja e cila tani po reflektohet edhe në çmimin e bukës dhe prodhimet e tjera të brumit.